gjithëve sa jeni. E, kisha vendos mos me fol, kam shumë vite që flas edhe s'kam radhë unë me fol. E keni radhën gjithë ju. Duhet flisni gjithë ju dhe pse dola? Dola sepse e shoh naltgjatësinë e tij që tallet me ata që flasin, e thot kush foli. E kush guxon me e thon këte? Guxon me e thon këte, ai që ka vu me fol e me ba ligje në parlament, Zeqinen! Ai që ka vu në parlament për me ba ligje, Frida Krifcen që ju bën Akademinë e Çobenve! Ai që ju nxjerr në parlament për me ju fol, Ulsi Manjën, Para Muzhaqin, edhe ana tjetër që ju ka nxjerr në parlament për me fol, Kaperatën e famshme, Jenisherin, ju ka nxjerr me ju këndu Lul Bashën, e mani mend sa bukur e këndote himnin. Prandaj, secili nga ju, keni drejt për të fol, keni edhe mend për të fol, shumë ma tepër se secili prej atyne që janë aty ku s'u takon. Mbajeni mend, mos e harroni, Rama në burg, Berisha në burg, Rama në burg, Berisha në burg. Sepse 2008-ën e ban bashkë, vendosen bashkë të dy që të vendosin ata se kush do të drejtoj këtë vend. E ban ata në Shqipëri që asnjë shqiptar mos të ketë ku të ankohet, sepse s'ka deputet vetin, po ka deputetin e kryetarit. Rama në burg, Berisha në burg. Mirëmbrëma! O popull i bukur! Nga Vermoshi në Konispol, ju nuk duhet me lëshu frontin! Këtu jemi për fëmijët tanë! Këtu jemi për të ardhmen e tyre! Ju falenderoj që ma keni nigju fjalën! Duhet edhe pak! Duroni! Ju lutem! Ju lutem, me datë 4! Me datë 4 korrik, do jemi prapë këtu në shesh, derisa ai të japi dorëheqjen! Kam vetëm një lutje! Sa më tepër flamuj amerikan! God bless America! Jemi shtet prej atij kombi! Duhet patjetër të tregojmë që e duam atë vend, duam Evropën! Më besoni, një kolonel që ka mbaruar George Marshall Centerin për arsye sigurie, Amerika është me ne! Evropa e përparuar është me ne! Burra frontin mos e lëshoni! Burra frontin mos e lëshoni! Zoti e bekoftë këtë vend bukur! Rini që shkëlqen si drita e diellit, rini e pamposhtur, shqiptar me entuziazëm, Shqipëri e pashtershme. Gjithë bota është me rininë tonë në të gjitha shtetet. Gjithë pjacat e mëdha janë me rininë tonë gjithë Evropën. Rini, thuja kangës të pashtershme, thuja kangës që të vlon në gji. Rini e bukur, sot me ty është Londra, Berlini, Viena, Milano, Parisi, Roma, rini e bukur, sot me ju është gjithë rinia e Firences që ju përshnet dhe ju mbështet në çdo minutë. Zemra jonë rreh për ju 24 orë. Zemra jonë rreh për ju gjithmonë. Për një rini të mrekullueshme, rini të pashtershme, rini që është e ardhmja jonë, për rininë që është kultura jonë, kush prek rininë, ka prek sovranitetin e shqiptarit, kush prek rininë, ka prek kufijtë e Shqipërisë. Thuja kangës rini, thuja kangës gëzimplot, thuja kangës rini, thuja kangës më të bukur që di, thuja kangës rini, bota është e jotja, thuja kangës rini, qeshu rini, qeshu, thuja kangës rini, e ardhmja është e jotja, ne jemi këtu e me ju do jemi sa të jemi gjallë. Ne jemi këtu, t'ia themi kangës bashkë me rininë, thuja kangës rini, bota është e jotja, thuja kangës Shqipëri, Shqipëria është e jotja. Ju kërkoj, pash gjirin që ju ka dhënë nëna, pash djersën që ju ka rrit baba, a mund t'ja falim më këtë shtet patronazhistave? A mund të të përfaqësojnë ne 10.000 patronazhista që paguhen më shumë se pensioni i nënës tonë dhe i babës tonë? A është turp që me para fiktive kjo qeveri ka 30 vjet që lufton kundër popullit vet duke paguar patronazhistë që na shajnë me familje, që na kërcënojnë dhe na frikësojnë. A betohemi sot që do ta çojmë këtë protestë deri në dorëheqjen e kryehajdutit Edvin Kristaq Rama. Betohem dhe puth këtë flamur. Nuk do të dorëzohet kurrë dhe mos u dorëzoni as ju. E kemi një besën, jo 27 ditë, po edhe 27 vjet, këtu do të qëndrojmë. Unë nuk ia fal më gjakut tim patronazhistëve. Pasha tokë e pasha qiell për këtë vatër, për këtë diell, për këtë gjuhë e këtë flamur, nuk na dhimbset jeta kurrë. Sa kemi jetë? Nuk do t'ia ulim kokën, jap jetën, le të na vrasin, sheshin nuk e lëshojmë, jep dorëheqjen Edi Rama, o tradhtar. O tradhtar! Të pret burgu! Të pret burgu frikacak! Se sa të vlen lëkura, provoje, jep dorëheqjen, të formojmë një qeveri tranzitore, pa administratën që ti e kërcënon, pa bandat e Durrësit dhe të Fushë-Krujës e të Elbasanit që frikëson votuesit. A je burrë, a ke pak burrni, jep dorëheqjen, provo sa të vlen lëkura, o frikacak, o antishqiptar. Rama jepe dorëheqjen. Rama jepe dorëheqjen. Mesazhi i fundit. Patronazhistë, mos na kërcënoni se nuk kemi frikë. Nëse një prej nesh e kërcënoni, ka 20.000, 100.000, 200.000 mas vetes. Provojeni, prapanicën po ja mbajti. Prekeni një shqiptar dhe ne do t'ju kapim. Zvarrë, se ja shumë meritoni. Jemi futur punës për ta bërë këtë. Janë mbledhur rreth 500 kandidatë potencial, por përpara se të vazhdoj, përpara se të vazhdojmë kemi nevojë për një miratim ose për një pëlqim, themi. A jeni dakord që ta vazhdojmë një punë të tillë apo jo? Okej. Shumë mirë. Në çastin që ata njerëz do të përzgjidhen, Do të jenë jo më pak se 300, pra një përfaqësi shumë e gjerë. Protestës. Do të vinë këtu përpara popullit dhe secili do të duhet të marrë miratimin nga populli. Nuk do të ketë, nuk do të ketë asnjë që të jetë të jetë i zgjedhur nga vetvetja ose nga grupe të vogla, vetëm me miratimin e të gjithë popullit protestues. Kaq kisha, ju lutem, ju lutem të mos e pakësojmë protestën. Shqiptarë, mblidhuni në shesh, protesta është e gjallë dhe po vazhdon. Mos dëgjoni propagandën e Taulant Ballës edhe të zagarëve të tjerë të pushtetit. Protesta është e fuqishme, do të vazhdojë deri në rrëzimin e kësaj qeverie dhe këtij sistemi të kalbur. Rama në burg, Berisha në burg! Projektuar atje! Për shkak të skandalit të Zvërnecit, deklaroj dorëheqjen time të parevokueshme nga qeveria shqiptare. Radha juaj, kryeministër. Për shkak të skandalit të Zvërnecit, deklaroj dorëheqjen time të parevokueshme nga qeveria shqiptare. Radha juaj, kryeministër. Për shkak të skandalit të Zvërnecit, deklaroj dorëheqjen time të parevokueshme nga qeveria shqiptare. Radha juaj, kryeministër. Për shkak të skandalit të Zvërnecit, deklaroj dorëheqjen time të parevokueshme nga qeveria shqiptare. Radha juaj, kryeministër. Për shkak të skandalit të Zvërnecit, deklaroj dorëheqjen time të parevokueshme nga qeveria shqiptare. Radha juaj, kryeministër.